Po të vetëm fajë sa intervenime ti ke bërë për me taku di kanë Partisë Demokratike me ta pritni di kanë tonin. Atë kujtohet. Mund këtë rrugë vet. A e din? Qëton. Të sotri ka dreve serje me pranu një familjar tonin për diska. Atë kujtohet. Apo të në me emën? Apo të në... Edhe të lutën, bas rej, që të sot. Am ke dërguen të zotri Kadri Veseli me e kontatu, me e pranu avniun tanë që është New York. Pse po gënjenë, më fejlë? Pranu e kur gënjesh? Banu bur. Banu bur. E di që të bërthasin në trejen, po, më falë. Më fejlë, të lutëm. Atë kujtuat? Këta kanë stil me thonë e mon men kërë kemi taku, kërë ke dosh me ardhë, me ashimin. Une ju siguroj dhe ju garantoj që kjo është e pavërtit, nëse koqë atu që i thashu në kuvend, që kolegët e ti jënë mirë me krim të organizum, ata kolonel, ata nën kolonel, ata major që jënë kontë suspendum, nëse nuk është e vërtit, une dhe dalë publikisht kërkoj falje. Tash momentin kër i godet dhe i thu që kjo ka qenë kështu, del thëta e mon men këto, e mon men ato. Unë ju thash sigurt që nuk është e vërtit dhe më falë, po kjo është e vërtit, bre, ju numru porët në amën të krimeve ekonomike, ti ke qenë shef atë.